Çka duhet me marrë për basë se cili fillestar sot që mendon më fut në Forex, rreziqet dhe benefitet që i sjell Forexi? Fillimisht është e nevojshme më thonë që gabimi fillestar për se cilin që e fillon është mendësia e gabume apo koncepti i gabum për Forexin. Se cili fillon me atë konceptin që Forexi është thjesht një diçka magjike që të bën me pare shpejt, edhe nuk ka diçka që duhet më studiu, është thjesht diçka shumë e thjeshtë që ti dush më fut, me hap një akant edhe me bo pare. Momenti lakmis të madhe i bën me dështu, është po kjo fillimisht futja dhe ndeshja me realitetin bazë që është jashtë aprishmërive që ata veç kanë kriju të gabushme, që i bën ata me dështu. Duhet me ditë që Forexi ndërtohet edhe që ndrën suksesin në Forex mbi themelet e një strategjie profitabile, një psikologjie profesionale të tregtimit, mbi një vetë kontrolli të plotë të emocioneve, të cilat e bojnë dhe një menaxhim të duhur të rrezikut, të cilat e bojnë një tregtarin me arritje suksesi. Është e pa dyshim që Forexi është një ndër bizneset më të mira të kohës, i cili ta mundson ti me pas një jetë profitabile, një jetë të kënaqshme, ekstravagante, me arriti suksesit e tua, me kon ti vetë, shefi vetës tone, që vetë ti me caktu kohën kur po do me tregtu, ti vetë me caktu kohën prej ku po do me tregtu, ta mundësën çdo mundësi të mundshme që ti me kon i pamvarër, po ta kërkon vetëm një regull që është disciplina, që e dallon Forexin në trajtimin si biznes. Momenti që tregtarë të futen me mendësi të gabume, ata nuk e trajtojnë Forexin si biznes, edhe e kthejnë në gambling apo në bizhas. Shumë herë i thonë edhe të gjithë të tjerëve që Forexin me gambling e ndo një fije e hollë, tani që e kohem në disiplinë. Momenti që te futesh në Forex, duhet ta trajtosh vetëm edhe vetëm si biznes. Si çdo biznes tjetër, e kërkon kohën e duhur, cilën ti dush me përkushtu për me arritë suksesin.